Muaji i fundit i vitit 2015 ka shënuar për keqësim të bilancit tregtar në vend. Të dhënat e publikuara nga zyra e Institutit të Statistikave tregojnë se eksportet shqiptare për herë të parë pas 7 vjetësh kanë kaluar në negativ. Në total, sipas Instat, vlera e mallrave të eksportuara gjatë 2015-s ka arritur në 243 miliard lek me një rënje vjetore prej 5%. Ndikimin më të madh në këtë performancë negative e ka dhënë grupi i mineraleve, lëndëve djegëse dhe energjisë në rënje me 25%. Në këtë rënje vlerësohet të ketë ndikuar ulja e çmimeve të lëndëve të para në tregjet ndërkombëtare, por edhe përkeqësimi i situatës hidrike në vend gjatë muajve të fundit, duke reduktuar shitjen e energjisë nga kesh. Nisur nga çmimi në rënje i naftës dhe metaleve, ecuria e eksporteve mbetet shqetësuese edhe përgjatë këtij viti. Disa kompani të nxjerrjes së naftës e kromit kanë njoftuar për shkurtime të investimeve dhe vendeve të punës. Në përkeqësim, gjatë muajit dhjetor kanë rezultuar edhe importet, kur përveç zërave negativ të energjisë dhe naftës, janë regjistruar në rënje dhe blerjet e makinerive dhe pajisjeve, fakt ky që konfirmon një klim të përkeqësuar të biznesit dhe munges të investimeve në vend. Përkeqësimi i bilancit tregtar ka çuar në rritjen e deficitit, që për muajin dhjetor është rritur me gati 1% apo 35 miliard lek. Ndërsa ndaj muajit nëntor, deficiti tregtar është rritur me 20%.